Pozicionojmë mirë telefonin. Si jeni, miq? A jeni mirë? U ba koha se s'kam ba video për me fol. Vjen edhe shumë za prej jashtë, bajnë duke se punimet, mekanikët, mjeshtrit, për këtë ta mylim drejtare penxhere. Miq, sot është tema, di që shkurt vogël, shumë njerëza pysin, më shumë pacientë pysin, kur është, e kanë ankth, frikë, do më thënë brain fog, do më thënë mjegull trurit, si thoni atë, kur përzihet tanë menimet, qelbet menimit, nuk nihesh me vedin mirë, pa lumtur, pa, si me thënë unë të, vjen një moment e shanë se me kenë një shanë, a din pse je jeta, kupton. Edhe pyesin, thotë, është a ka, thotë, a ka mundësi, thotë, këtë gjë me koskat e qafës, një deformim i qafës, problem të qafës. Miq, unë e kam bërë edhe video më para për keq pozicionimi kockave, që ose keni një deformim, që ose keni një spondylartros, ose, si me thënë, dy kontraktim muskulare, e tërhek, do më thënë, bahet keq pozicionim, do më thënë, nuk bahet tamam harku të qafa, edhe vjen shtrengohet muskulatura, kontraktohet. E kur bahet kontraktimi, qa bahet, miq, e fillon me ba presion ata kocat, muskulatura fillon me ba presion te arteret, që ka shumë arter kalon pjesë e qafës, edhe qa bahet, a bahet një bllokim momentalisht, do më thënë, nuk bllokohet krejt normal, për do më thënë, ulet qarkullimin e gjakut, oksigjenit, do më thënë. E qa bahet mrapa, si me thënë unë ty, tash ti don me es vrap, don me es vrap, edhe dikush e tërhek për mrapa, nuk i lën me es vrap. Qa bahet, e lodhesh shumë shpejt, e bela edhe urzohesh, bela edhe sakotohesh dikun. Edhe si atë pun, si atë shembulli, më thënë, ti don me menu shumë, don me qarkullu trunin, don me fut trunin pun, e dikush tërhek mrapa, një muskulaturë tërhek mrapa, qa bahet, e qelbet menimi, e lodhesh shpejt, lodhesh e brain fog, do më thënë, përzihet menimit e met, si me kenë bllokon sistemin, duhet me restartu, atë ata kompjuterat kur s'ka memoria, kur s'ka RAM ose të telefoni, kur i do më thënë, memoria e ke musht, tanë aplikacione, qa duhet me ba, duhet me hap hafsira, më thënë, si atë pun, ti edhe ti bllokohet, nuk mund ta menojsh, nuk mund ta bash gjë. Atë, qose, adin, na jena jetë, ky mund ta nolën për çdo moment, pre stresa, pre problem që kena angazhimenta momentale, por qose bahet ky kronike, per dit, per dit, per dit, vjen një moment bllokohesh, nuk mundesh me menu, ose qose njesh per dit vedin shkatrume, llollën, atëherë, miq, e ke problem diçka te qafa. Edhe qose e ky përzihet me sjellë mensh, do më thënë, me ekuilibrin, do më thënë, bane një grafi. Shko, gjaja doktorin e fizioterapistin, qa ki ofër me vedi, edhe diskutoja me te. Thuj, e kam perdi, thuj, brain fog, do më thënë, mjegulla trurit, nuk mund ta menoj gjë, nuk nihem mirë vedin, vjen me vjell. Njerëza më thojnë belash psikologjike, mund të jetë psikologjike, por gjithmonë e ke psikologjikën edhe fiziologjikën. A kupton? Janë si zinxhir, më thënë. Per këtë, shife, miq, kostet e qafës. Bela s'ke asnjë gjë, keq pozicionimi i qafës, me një manipulim gjë, për shembull me drejtimi mekanikisht unazeve, mund ta eliminojnë problemin. Kjo është. Ditën e mirë edhe më pash.